Me emrin e Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Jemi në emisionit në prag të iftarit, program i realizuar në bashkëpunim mes Radio Vatit dhe Miftinisë së Shkupit. Ky emision transmetohet në valët e Radio Vatit si dhe në kanalin zyrtar TV Miftinia. Në këtë program trajtojmë tema të ndryshme nga jeta e pejgamberëve. Sonte, bashkë me mua në studio për ta zbukuruar edhe më shumë këtë muaj të bekuar të Ramazanit, është hoxha i nderuar Sheip Efendi Ismani, me cilën do të bashkëbisedojmë rreth Jakubit alayhis salam. I nderuar hoxh, mirë se erdhe. Mirë drejt. Flash për lehtë. Pa humbur kohë, hoxh i nderuar, fillojmë me pyetjen e parë. A mund të na tregoni për origjinën apo prejardhjen e Jakubit alayhis salam? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin alayhi salatu wassalam. Pikë së pari, lavdi dhe falëndrimi takon Allahu te bareke ve taala, kurse salatet dhe selamet pejgamberit alayhi salatu wassalam. Para se të fillojmë të shpjegojmë për Jakubin alayhis salam, ne bashkërisht ju dëshirojmë gjitha xheruesve, ata të cilët kanë agjëruar ditën e sodit, Allahu inshallah u bën kabul agjërima. Ditët që na vijim, Allahu gjithve u aletson. Fjalë më mirë është fjala Allahu te bareke ve taala. Allahu te bareke ve taala me dëshirën e tij i ka përmendur disa pejgamber në Kur'an. Ka rivaje që ka 124.000 pejgamber, dëshira e Allahut ka qenë që disa pejgamber ti përmenden në Kur'an. 25 prej tyre, 3 dihen si burra të mirë apo njerëz të mirë. Si çdo pejgamber i Allahut ka luajtur rolin e tij, në veçantë edhe si çdo pejgamber ka pas një origjinë të pastërt. Milioni para që të nisim të shpjegojmë për origjinën e Jakubit alayhis salam, në kohën e Sultan Sulejman Kanunit, është paraqitur një grupacion, të themi disa njerëz me ideologjinë e tyre, duke pretenduar se Isa alayhis salam është më prioritar se Muhamedi alayhis salam, se ai përmendet më shumë në Kur'an dhe i ka disa mucize që si ka pas pejgamberi alayhis salatu wassalam. Kështu që kur e informuan Sultan Sulejman Kanunin për këtë ideologji apo për këtë tarikat, atëherë i mloj dhe i gjithë këshilltarët e tij, gjithë pashallarët, vezirët e tij, edhe dietarët. E tha, çfarë mendimi keni për këtë grupacion se si duhet të veprojmë? Gati gjithë ishin një zëri se duhet të eliminohet koka e tyre, kush është ai shkaktari. Sulejmani tha, jo, nuk do të veprojmë kështu. Përkundrazi ju do të stimuloni dhe do të bëni pagesa që të shtohet numri i tyre edhe të shohim më përse drejti kush është ideologjia atyre të cilat ata duan të pretendojnë dhe të bëjnë shkatrime. Pasi të bëhet një grup i caktuar, atëherë do t'i të bëjmë të gjithë, atëherë do të dalën karshi dietarëve. Nëse dietarët me argumentet e tyre e bindin edhe popullin edhe neve na bindin se nuk është ashtu sikur thot ai, atëherë ne do ta eliminojmë kokën dhe do të eliminohet ideologjia si ideologji. Pra nuk ishte qëllimi i Sultan Sulejmanit që të zhdukje një personalitet, por ideologjia. Qëllimi ishte ideologjia. Edhe u mblodhën gjithë dietarët, edhe kështu që ai tha, pse ju pretendoni se Isa është më prioritar se Muhamedi Islam? Ai tha se i tha disa argumente, kurse dietari apo shehul Islam i hoxha që ka qenë vetëm për Sultan Sulejmanin, e di si është përgjigjur? La nufarriku bejne ahadin min rusuli. Nuk ka asnjë fark, asnjë dallim mes pejgamberëve. Tek Allahu gjithë pejgamberët janë të nivelizuar ashtu si duhet. Dikush ka jetuar më tepër, dikush më shumë, dëshira e Allahut ishte ajo që t'i çon apo t'i përmend disa pejgamber. Ne elhamdulillah që jemi ummeti Muhamedit alayhi salam, i cili e mbylli kaptinën e pejgamberllëkëve. Tash kur jemi te Jakubi alayhi salam,
Origjina e Jakubit a.s. është origjina e brezit të tret të babës së pejgamberëve. Pra domethënë mund të themi Jakubi i biri i Ishakut, i biri i Ibrahimit a.s. Pastaj vazhdon Jusufi a.s. dhe në këtë varg pejgamberësh deri te Isa a.s. Domethënë origjina e Jakubit a.s. është të djepi i pejgamberëve ku kanë qenë, a ka lindur në Palestinë dhe ka pas një emër të posaçëm Israil. Jakubi a.s. edhe jo rastisht Allahu i thirr edhe në Kur'an ja beni Israil. Ja beni Israil. Domethënë nga kjo nuk kuptohet bit e Israilit. Kështu që Jakubi a.s. origjina e tij është nga Ibrahimi a.s. respektivisht është biri i Ishakut dhe është nipi i Ibrahimit a.s. Kjo dhe më thonë në pika të shkurtra, se ka të folët edhe më tepër për origjinën e tij, po në pika të shkurtra për Jakubin a.s. Ka lind në Medjen, ka rivaje se dikundi në Damask apo Medjen, po këto në dietarët më shumë se është e lindur në Medjen apo në Palestinë. O gjenderuar, cila ishte arsyeja e largimit të Jakubit a.s. në rinin e tij nga Palestina në Aram të Irakut? Pra shkaku pse u largua? Nëse marrëm nga Ibrahimi a.s. Subhanallahu sprova kanë pas pejgamberët e Allahut. Ibrahimi a.s. Ishakun e ka pas në moshë të thirr. Ne dim ajo origjina se si është se Sara ka qenë sterile, nuk ka pas kur ka qenë melekët, kur si mysafir të Ibrahimit a.s. Domethënë mos zgjerohemi se dikush tjetër do të flasë ka fol ose do të flasë për Ibrahimin a.s. Por ka ardhur vonë. Edhe Ishaku kur ka lind Jakubi a.s. edhe Ishaku e ka lind në moshën e vonshme. Thuhet ka pas mbi 100 vjet. Ka pas 100 vjet. 8 ditë ka pas kur ka bosinat kish mbushur, thuhet ka pas 100 vjet atëherë. Pas 100 vjetëve edhe ka lind Binek. Domethënë Binek u kon, Binek që kon ai se ka pas emrin ai Binak i tij. Ki ka qenë më i fuqishëm pak, ka qenë i martuar pak më herët, ka qenë i martuar edhe ka pas më tepër fëmijë dhe ka qenë pak arrogant. Subhanallahu, xhelozia e njerëzve të këqij kanë filluar prej këtu xhelozia dhe Ishaku a.s. nga frika se mos ta dëmtonte se shifte shenja pejgamberllëku, se gjithë pejgamberët Allah, ndash Ibrahimi a.s. ka pa shenja pejgamberllëku te Ismaili, te Ishaku, ndash Jakubi a.s. pa te Jusufi a.s. shenja pejgamberllëku dhe kështu ai tha unë jam i pamundshëm dhe mund të vdes dhe ki mund të dëmtone. Është mirë tha që ti të largohesh prej këto dhe duhet të shkosh te dajallarët. Edhe të kija dinte edhe emrin dajës, se kishte emrin Laban, e kishte emrin të dajallarët, a gjithë tha, do të shkosh me një vend që ka më tepër bereqet, largohesh njërë sa të forcohesh edhe ja las jamelet prap të kthehesh në tokën e shenjtë të Palestinës. Unë kur ishte në Jabollçish i thoshin Kalep, kështu djepi, domethënë ajo që ka përkund shumë pejgamberët e Allahut, se është vendi i shenjtë, kështu që do të kthehesh edhe ka fjalën për Mesxhidul Aqsa. Domethënë ajo. Edhe kështu që shkaku kryesor që u largua ishte ajo që ai ta harronte veten. Kështu që ai u nis të shkoje për në Aram të Irakut, Fidani që u ndryshe, edhe gjatë rrugtimit shkretira shumë e ashpër, edhe ki në mes të rrugës disi u lodh edhe filloi të mendon a të kthehet prap apo të vazhdon rrugën. Allahu te bareke ve teala kur i bën sebepet dhe njëherë i bën sebepet, ki e pa një shkëmb edhe shkoi me taj shkëmbit të pushone pak. Kur shkoi të pushone, kish pushuar dhe kish pa një ëndër. A ne e dim shumë mirë se ëndrat e pejgamberëve janë realitet. Gjithë ëndrat e pejgamberit janë realitet. Edhe kish pa një ëndër sa agje do të shkoje, agje do të jetë i nderuar, edhe do ketë shumë bereqet edhe do të ngritje autoritetin e tij. Kështu që ai morë rrugtimin edhe posa arriti në luginat e Irakut, të Aramit, ai pa shumë kope dhensh. Edhe duke pyetur ku na janë këto kope? Të Labanit i thëshin, të Labanit. Ishin gjithë të dajës së tij. Kështu që djelmoshet e ri e udhëzuan ta çojnë deri te shtëpia e dajës së vet Labanit. Këtu më njëherë do nisi një histori tjetër e Jakubit alayhis salam, i cili se gjeneza e këtij pejgamberëve ka qenë të bukur.
se të pastër në origjinë. Po origjina mund kanë pas një bukuri të veçantë. Saqë në historinë islame ne e dim se Sara alayhis salam e ka pas gjysmën e bukurisë të Hazreti Havas. Jusufi alayhis salam ka pas gjysmën e bukurisë të Hazreti Ademit, sa ato janë më të përkryer. Po edhe Jakubi alayhis salam ka pas një bukuri, saqë në himjen e lagjës së dasë vet ai më njëherë u takuar me një vajzë e cila kishte emrin së më kujtohet për mënë, Leja ka qenë e dita, Ferha jo kona jo, e cila do më thënë e ka pa. Edhe kuptohet se kur thonë dhe njerë në shiqim të parë, bin në dashuri. Edhe kur i tregon dajës e vetë se kështu është gjendja, edhe vajza ka ra në dashuri në ketë, tha po në vendin ton, është zakon, nëse ti do të martohesh me atë, duhet 7 vite të i ruesh vend. Edhe kishte i para hirë të dashurisë që ndetën i bëni 7 vjet, edhe 7 vjet tjetra për lejen, domethënë, në atë kohë sheriati ishte se mund të bashkoheshin dy motra. Por në sheriatin islam kjo nuk lejohet, por në atë kohë ishte. Kështu që daja vet bashkë me gratë e i kur e përsen pas 14 viteve, domethënë kur e përsjellën ja jep edhe një diro bresha, kështu që Jakubi alayhis salam nga këto 2 grade diro bresha pati gjithsej 12 fëmijë, 12 djem, ka pas edhe vajza, po djem i ka pas 12 djem. Ferha kjo e para që është martuar, edhe këtë Allahu e sprovon, nuk ka pas fëmijë. Gjithë djem tjeri kishte me lejen, domethënë me lejen i kishte, a me këtë ka pas fundën heri ka pas 2 djemt, ka pas 2 djemt, Bunjaminin dhe Jusufin alayhis salam janë lindur me këta. Domethënë kjo është ajo rinia e tij, shkaku i largimit, si u furnizua dhe u martua dhe u bon një familje e madhe Jakubi alayhis salam. E vlasit me Jusufi alayhis salam. Derisa jena te Jusufi alayhis salam, si ishte raporti Jakubit alayhis salam me djalin e tij Jusufit dhe cila ishte arsyeja apo sebebi që e dim gjithë historinë që u ndan baba prej birit nga shkaku i vëllezërve, mirëpo cila ishte arsyeja që ata u ribashkuan dhe u ritakuan përsëri. Tash për të folë për Jusufin alayhis salam është një kaptin në vetë, edhe Jusufi është një tretman tjetër, është një histori shumë e bukur, edhe bile dhe Kur'anin kur e lexojmë në gjuhën arabe, edhe pse dikush që nuk e kupton, sura e Jusuf është diçka, është e veçantë. Kur i kishte këta kallaballëk fëmijë Jakubi alayhis salam, thash edhe më herët se pejgamberët e Allahut nga fëmijëria kanë pas signale, kanë pas disa karaktere që ishin të veçantë. Edhe Jusufi dhe Bunjamini, edhe gjithë gjendë tjetër kanë qenë të mirë. Tash mos mbjellim direkt për së drejtin një urrëtie ndaj gjendëve të Jakubit alayhis salam. Por natyrshmëria e njeriut është e tillë se dënjëherë ne si musliman para të nuk duhet shumë ta lëvdojmë veten, apo fëmijët ton se bie në sirin e xhelozisë dhe xhelozia e bën të veten. Kështu që Jusufi alayhis salam ne e dim shumë mirë atë ëndrrën kur e ka pa, se si kur i 19 jetë dhe hanat dhe i bën sejdë, i tregon babait të vet, ai thotë mos u troga vëllezërve, sebeb apo shkaku se mund të xhelozojnë dhe të dëmtojnë. Mirë po edhe pse nuk e treguan, ajo manifestoheshe në jetën e përditshme. Pse gjithë dilshin jashtë baktitë e tyre, gjithë dilin e luanin. Jakubi alayhis salam Jusufin e mbante shumë afër vetë, edhe Benjaminin ama Jusufin më së tepërmi. Vllazënit disa prej tyre filluan ta hetojnë se diçka ka, se ai më tepër e ledhaton, kështu që disa herë kanë tentuar Jakubin alayhis salam që marrin Jusufin alayhis salam, por ai hezitonte në këtë punë, thotë erojtë jo nuk mund. Një ditë prej ditave, kështu që ai u mbush mendja, por realisht i tha mund ta merrni. Po para mendoni vëllai dashur. Intuita, tash më them intuita, ajo mbrëmësia, kur ne e duna një njeri shumë, më njëherë na shkon mendja nga e keqja. Ajo apo tendsoi tha, mirnja, por mos e haj edhe një ujk. Që prej këtej ai që nxjerri nga goja mos haj edhe një ujk, këtë në më njëherë filloi mendja te ujku, ta bën atë dredhin me ujkun. Më kujtohet njëherë një plak në fshatin tonë tregon, tha ishte verë nxehet, shumë nxehet, edhe fëmijë u thash, ishin me lopë, me hayvanat shkonin edhe, u thash, çulla luni me minçën, por çulla mos kallni zarm se i kallni zabelet.
Sa është larguar plaku, ato fëmijët ndoshta se patën nije të bëjnë zarmin, po ato thonë hajtë ta shohim si bëhet zjarri. Pra, Jakubi alayhis salam i tha, keni kujdes mos hajde një hien apo do një ujk. Edhe kështu çfarë bën? Tash kjo është historia e Jusufit alayhis salam, ata morën në hudhën e pus, kështu që Jusufi alayhis salam kohë pas kohe ai u bartu shkoi deri në Egjipt, domethënë shkoi ajo gjithë historia e gjatë. Por Jakubi alayhis salam në mrendin e tij, edhe pse ja pron këmishën, ai kur e pa se këmisha nuk është e caktuar, se shumë interesant është e këmishat e Jusufit alayhis salam. Këmisha e Jusufit alayhis salam kur e kanë gjakosur, këmisha e Jusufit alayhis salam me Zulehen dhe këmisha e Jusufit alayhis salam që të ti shëron edhe verberin e Jakubit alayhis salam. Kështu që Zoti e sprovoi atë popull me një thasi shumë të madhe. Kërdu hargjohen gjithë rezervat e ushqimeve. Pa të ndëgjuar se është një ministër shumë bojar, shumë i mirë, dhe Jakubi alayhis salam tha, shkoni, u tha gjembëve të vet, shkoni deri në atë vend që të mirëni diçka për me ngrënë se nuk kemi. Shkuan gjithë, para mendoni, gjithë vëllezrit e gjembët e Jakubit alayhis salam, apo vëllezrit e Jusufit alayhis salam. Benjaminin prapë ka ndalë. Tash Benjaminin e kishin një prehje. Sikur se i ngjante Jusufit, ishte diçka barëm të paktën se e kam këtë Benjaminin. Edhe ato kur shkojnë 10, domethënë 10 gjemka. Jusufi alayhis salam kur kanë hyrë në pallatin e mbretërit, domethënë si ministri ka pritur dhe i ka më njëherë i identifikoi se ata ishin vëllezërit e tij. Se standard edhe fëmia më tepër ndryshon, kurse të vjetrit më nuk ndryshon. Kur hinë në oborin, i priti dhe imi priti shumë mirë Jusufi alayhis salam, por nuk u dha të njohur se unë jam Jusufi. Atëherë Jusufi alayhis salam do të përdori një strategji që të informohet më së tepër mbi familjen e tyre. Edhe u tha, ju çfarë familje jeni? Tha, ne jemi një familje nga familja fisnike, familje pejgamberësh. Domethënë u tha këta, thanë se për babën e tij është pejgamberi Allahut te bareke ve teala. Edhe çfarë ndodhi? Tha, unë do t'ju jap ju ushqim, ama jo sa duhet. Për me vërtetuar se se tha ne jemi gjithsej 12 vëllezëri, njërin e kemi lënë të shtëpia, njëri është zhduk dhe nuk e dim ku është. Tha, unë për mua i besuar juve se e vërtetë është, atëherë duhet ta mirëni edhe vllajën tjetër dhe ta bini te unë. Për ndryshe nuk ka ushqim sa duhet. U dha diçka Jusufi alayhis salam, shkon te Jakubi alayhis salam, ne i thanë se kështu ka ndodhur, ne për me na furnizuar ai ministër na kërkon si dëshmi edhe Benjaminin. Jakubi alayhis salam tha, mos i ndodhi edhe këtij ajo që ndodhi Jusufit. Pra e pritte çdo moment, e pritte. Subhanallahu. Prindi është prind, tash në gjithë kush nuk ka Zot i jep inshallah. E ndihen mungesën e fëmijës. Kështu që e morën më shkurt i bim se nuk kemi edhe shumë kohë. E kthyen e morën Benjaminin, ata i priti edhe i voni dika bo Jusufit. Ai rini dika sikur që janë, edhe njëri bet tek, edhe ai shkoi nga Benjaminit i tha, unë jam Jusufi. Do thonë kjo ishte arsyeja që të momenti që u bashkua me. Por u thashtë ai kisha ju do të shkoni te shtëpia, domethënë pasi që por i tha Benjaminit mos tregos, unë të tregova. Jo e dim atë si e bën se shemulluan mbushën një tas nisen me peshë edhe me vlerë që ka pas, kur der kontrollori tha ju jeni hajdut, ju një që keni vjedh, ata thanë ne jemi për një fisi apo për një familje të ndershme. Ata për me marë prap djalin, domethënë edhe ju atëherë duhet, atëherë i thotë që do ta ndali. Kur shkojnë te Jakubi alayhis salam, ai thuhet se ka një transmetim se është verbuar duke qajt. Mirë, po në këtë moment thotë se në çat një dritë shumë pak që kishte e humbi kur mor vesh edhe për Benjaminin. Kështu që ata u tha djemve, bëni çka të bëni, shkoni edhe xhenma Benjaminit ma sillni këtu. Ata kur shkojnë për së diti, u tregon Jusufi alayhis salam se tha, po më tregoni, tha, ai vëllai juaj tha mos e kanë hudh në pus, ata fillon ta diktojnë Jusufin alayhis salam, edhe tha, kështu që merrnja këtë këmishën time, tërgonja babës edhe i bëni selam se Jusufi është. Thuhet se ki ka të fal namaz Jakubi alayhis salam.
hala pahihaj, këmisha, atë sa të vinë era Jusuf parë era Jusuf, e i thënë merë edhe kështu që e fërkon fytyrën e vetë. Pa, me një fjallë ishte dëshira dhe kaderi Allahut që ti takon, përsëri pas një ndarje të gjatë. Allah ishë përbleft, hoxhifën i nderuar. Dhe për në fund një mesazh për të gjithë shikuesit dhe dëgjuesit tanë. Po pasi që jemi të folë për Jakubin a.s. Jakubi a.s. pasi shkoj atje, kur i mblodh se e morën prapë familjarisht, shkun gjitha ata, shkun, thuhet se edhe pse ka vdek Jakubi a.s. në Egjipt, ka vdek, mirë po ka lënë emanet që të kthehet ku fama ati të shkojë në Palestinë. Në Palestinë, të djepi i gjithë pejgamberëve. Atëherë në fund të jetës së tij u dha një porosi fëmijëve të vet, qenëve të vet, sikur çdo njëri prej nesh do të më dhon porosi. Edhe ne nëpërmes porosisë së Jakubit alayhis salam ne u përcjellim një porosi gjithë shikuesve tonë që ta mban mend këtë edhe për familjen tonë në gjithmonë bile hoxhallarët më të vjetër e kanë përdorur një fjalë shumë të mirë. Thoshin sanafesin me iman. Ja sanafe ka thënë frymë e fundit. Ashtu kanë çat literaturë kanë lexuar ata. Në thot u thot gjemve të ma ta abudune min ba'di. Thot ju më kallzoni gjithë dhe besoni pas meje. Qalu atëherë i thanë biletin na abudu ilaheke wa ilahun abaik. Ne do ta besojmë atë që besove ti edhe që besuan edhe baballarët tuaj. Domethënë për Ibrahimin alayhis salam, Ibrahim wa Ishaq wa Ismail wa Ishaq. Domethënë ne do të besojmë atë që besoi, domethënë Ishaku, Ismaili dhe Ibrahimi alayhis salam. Por atë ne porosia jonë është e fundit që Zoti inshallah i pranon duat tona në këtë muaj të bekuar. Allah inshallah ne zbut zemrat tona nëpërmes rrëfimeve të pejgamberëve, se gjithë pejgamberët e Allahut kanë vuajtur. Janë rrëfimet më të bukura. Rrëfime më të bukura. Por atë Allah i ka veçuar. Lusim Zotin inshallah që nga kjo studio, nga kjo organizim edhe i muftinisë që bën si ti freskon zemrat e njerëzve, Allahu inshallah t'i ruan ata, t'i ruan edhe juve inshallah me të mira. Ishte kënaqësi që prezantova. Allah është përbleft. Po nderuar për këtë bashkëbisedim dhe elaborim kaq të qartë dhe kaq të bukur për Jakubin alayhis salam. Këtu përmbyllim këtë edicion të emisionit në prag të iftarit ku misafir kishim hoxhën e nderuar Shaib Efendi Ismani. Deri në emisionin e radhës, mirëmbëjtje. Allahu u apranoft agjërimin dhe gjitha lutjet e juaja. Wassalamu alaikum.